Patjetër se cila vizit në Shkodër është e veçantë, është kënaqësi që të rikthehem së bashku me ekipin tim sot në Shkodër dhe falenderoj kryetarin shumë për mikpritjen. Është një qytet që ka dhënë shumë për gjithë shqiptarinë dhe natyrshëm që edhe lidhjet me Kosovën, me gjithë qytetarët e Kosovës, gjithnjë kanë qenë shumë të afërta. Shkodra vërtet e ka ndihmuar Kosovën në momentet më të rënda. Ju e dini që edhe në vitin 1998-99 shumë nga qytetarët e Gjakovës dhe pjesëve të tjera që janë më afër Shkodrës kanë qëndruar këtu dhe qytetarët e Shkodrës kishin edhe zemrat edhe shtëpitë e tyre të hapura në ato momente të rënda. Natyrisht edhe shumë para luftës, por edhe pas, Shkodra ka qenë pranë nesh në rindërtimin ton dhe edhe tani po ecim përpara përderisa zhvillohemi si dy shtete që synojmë integrimin në Bashkimin Evropian. Është po ashtu moment i veçantë, emocion i veçantë për ne që në prag të festës së flamurit gjendemi këtu në Shkodër. Tashmë shihet fryma festive kudo, po në Shkodër gjithnjë është atmosferë festive, kështu që është jashtëzakonisht moment i bukur për ne, po për ne është një festë e katërfisht, në fakt, përveç festës së flamurit, është dita e pavarësisë së Shqipërisë nesër, për ne është po ashtu e rëndësishme sepse është edhe ditëlindja e komandantit legjendar Adem Jashari dhe po ashtu është përvjetori i daljes së parë publike të ushtrisë shlirimtare të Kosovës. Pak para se të vij këtu, isha në Forcën e Sigurisë së Kosovës, sot festojmë edhe ditën e forcës, është dita e ushtrisë sonë, festojmë arritjet e jashtëzakonshme të ushtrisë e cila po na bën krenar çdo herë dhe pastaj u ndala edhe në kampin Bondsteel të ushtrisë amerikane, të cilët sot festojnë Thanksgiving për të treguar falenderimet tona edhe për aleatët tanë, sepse si Kosova ashtu edhe Shqipëria qëndrojnë sot të forta krenare dhe në rrugë të drejtë për integrim në Bashkimin Evropian pikërisht për shkak të mbështetjes së aleatëve. Edhe një herë është kënaqësi e veçantë që të jem sot në Shkodër, do të kaloj momente shumë të bukura dhe pastaj nesër do të jem natyrisht edhe në Vlorë edhe në Tiranë për të vazhduar festën e përbashkët të flamurit, festë që i takon gjithë kombit tonë, gjithë shqiptarëve pavarësisht se ku jetojnë. Festat e nëntorit janë të veçanta pavarësisht situatave politike. Situatat politike apo kjo me cilën po ballafaqohet Kosova tani për tani, pra përgatitjet për zgjedhjet jashtëzakonshme janë normale në një demokraci. Jam e bindur që sikurse çdo proces zgjedhor, sepse Kosova ka demokraci elektorale jashtëzakonisht të fortë, edhe ky do të shkojë mirë, do të shkojë në rregull, bazuar në standardet më të larta demokratike, nuk shoh asnjë problem. Shpresa ime është që menjëherë pas zgjedhjeve do të kemi konstituim të kuvendit, tani kemi disa qartësi më të mëdha pas aktgjykimeve të gjykatës kushtetuese sa i përket periudhave, dhe pastaj shpresoj që të kemi qeveri sa më parë, sepse qytetarët e Kosovës me padurim presin që të merren edhe shumë vendime të tjera të cilat janë në interes Kosovës. Por kjo natyrshëm nuk e ndal festën e 28 nëntorit. Kjo i bashkon shqiptarët kudo që janë, në Kosovë, në Shqipëri, në Maqedoni të Veriut, në Preshevë, Medvegje, Bujanoc dhe në mërgatën tonë të jashtëzakonshme. Patjetër që çdo, ju me të drejtë e quani rrugë e lavdishme, çdo iniciativë e cila e afron më shumë Kosovën me Shqipërinë, në këtë rast Shkodrën me Gjakovën, është jo vetëm më së miri se ardhur, por besoj që do të hapë edhe shumë rrugë të tjera përtej asaj fizike gjeografike, do të hapë rrugë bashkëpunimi në fushën e ekonomisë, në fushën e turizmit, arsimit, kulturës e shumë të tjera, të cilat kishim kënaqësinë të diskutojmë sot bashkë me kryetarin e bashkisë.